ekonomisë kemi edhe emigracionin, remitanca që vinë nga emigrantët. Tani, me qënë se ligje duhet tjetë i barabar, që në dhe ligje, vetëm ligje deklarimit të ardhurat personale për gjithë. Si me ndoni ju, qëfar efektin do kishtë në ekonomi për caktimin një vitit zero, dhe amnistia, apo mos kërkesa justifikimit të pasurive nga personat për pasurit që kanë kryer para, supozojmë, kotë vitit 2020, 2010, 2000, edhe të filloj çdo gjë nga zero të deklarohet dhe nga personat të cilët janë punësuar, të dipunësuar, biznesmen, emigrantë e tjerë e tjerë. Si do të ndikon të kjo ekonomi? Shumë e drejtë. Si që thash, shërbimet qeveritare janë një lloj për gjithë. Shtetasit janë një lloj pjestar, po themi në një shtetë, si një familje të madhe, po themi. Dhe për të mos harruar, i lutem kujtoni edhe këtë, dhurimin dhe trashëgimin janë dy gjëra që në ligjin tonë nuk trajtohen. Remitancat nga jashtë, tash i shpesh njerëzit mund thonë janë legjaku, janë lodhje, sigurisht janë. Po njerë në gjithë botën taksohen, madje taksohen dhe parat e paligjshme. Nëse kapet një trafikant droge në Amerikë, hapi parë drejtoria e të ardhurat, po themi Revenue Service, merr pjesën e tatimit, pastaj i vazhdon procedohet nëse i sekuestrohet, nëse jo. Por të ardhurat janë të gjitha të taksueshme, edhe të ardhurat e paligjshme. Themi, nga trafiqet, nga korrupsioni, teorikisht janë taksueshme. Pra, se si kapen, se si bëhet analiza riskut, është tjetër gjë, por janë të taksueshme dhe nuk përjashtohen. Ajo që unë do thoja është të rregullohen me ligj, përmenda dhe dhurimin dhe trashëgimin. Po shikni deklaratën individuale që ka bërë Blerina, për shkak kanë shtuar një rubrikë të fund të ardhmë nga dhurimi. Jam i sigurt që s'kan marrë as lekë tatim aty së shmar. Por ligji nuk e trajton fare, nuk mundet ti të vesh në një deklaratë diçka që s'e ka thënë ligji. Pra unë do isha që edhe remitancat, edhe dhurimi, edhe trashëgimia të trajtohet me ligj. Nuk them të taksohet 15% në asnjë mënyrë. Vritet policia aty në shërbim dhe fëmijët paguajnë taksë morën në shtëpi ose morën llogarinë bankare. Duhet ketë të tjera tarifa, po themi 0,1%, 1% duhet ketë prag shumë të lartë që pasuria normale e tij, kjo trashëgimia e një shtëpie, po themi një llogarie të vogël bankare të mos taksohet. Por sigurisht dhe dhuratat milion që po themi se shtrohet problemi. Un kam djalin master në Angli, po themi, pa uaj, i bëj dhurimin atij, a duhet ta fushim këto deklaratat, djali im të ardhur nga dhurimi se ka marr ja dashun lekët që shkoi atje. Pra ligji është lepik pyetje dhe nuk i trajton gjërat, duhet i trajtoj patjetër. Normalisht unë i kam lekë pas tatimit dhe me lekët pas tatimit unë bëj çfarë dua. Problemi është në duart e djalit, po themi, ose të gjithë juve që u paguam familja. Pra e mira është që ligji ti trajtoj të gjitha gjërat që njerëzit të ndjehen të mbrojtur. Pra unë do thosha që remitancat është mirë të trajtohen ligj, të kenë një progresivitet tjetër nga i të ardhurat të brendshme ndoshta, të kenë 1%, 2%, mjafto që njerëzit të ndjehen